Falënderim të nderuar shikues dhe mirë se erdhe sërish në emisionin Bon Ton. Sot e të ftuara në studio kam zonjën Qamile Latifi dhe zonjushën Mirlinda Rexhepi, të cilat do të na flasin për qendrën edukative që u hap së fundmi në Kumanov. Mirëmbrëma dhe mirë se na erdhët. Mirëmbrëma, mirë se u gjeta. Si jeni, a jeni mirë? Mirë falënderit, mirë falënderit, juve si jeni. Mirë. Na tregoni fillimisht se çfarë është Da Vinci. Da Vinci është qendër edukative e cila ofron kurse për gjuhët huaja. Nga kurset të gjuhës angleze, gjuhës franke, gjuhës gjermane, gjuhës italiane dhe gjuhë tjera, normal, gjuhës macedone për edhe gjuhës shqipe për ato jo amtarët. Gjithashtu kjo qendër edhe e gëzoi të drejtën që të licencohet prej Akademisë Ndërkombëtare për Fëmijë Brain o Brain, që këtu së bashku me ne është zonjusha Linda Rexhepi, e cila është e trajnuar edhe e licencuar për kësaj akademie. Ajo, në vijem të këtë emisioni, do të ma deza e ishtë të njoftoj për Akademin Brain o Brain. Kur u hap kjo qendër edukative? Qendër edukative u hap para të me një... Të shtunën, të shtunën e kaluar, do në të bësht... Jo, më fakt, të hënën e kaluar, u bë hapja solemne. Tash jemi vetëm në para... Jemi të i përgaditur grupet, regjisimin e fëmijeve tash. Edhe cili është roli juaj në këtë qendër edukative? Roli im në qendër edukative, unë jam udhëheqëse, do të thonë drejtoreshe e qendrës edukative, kurse zonjusha Linda është njëkohësisht edhe menaxhere e kësaj qendre. Mund të edhe të jap një prezantim të shkurt edhe për roli, për backgroundin tim si Qamile, kush jam Qamile. Unë jam Qamile Latifi, do të thotë që më prezentove, për ndryshe jam e diplomuar në, e kam të kryer fakultetin e gjuhës angleze dhe gjuhës shqipe në Universitetin e Shën Kirilit në Shkup. Kam të diplomuar gjysë në vitin 2000. Pastaj prej vitit 98 fillova të inkuadrohem në punë në organizatën ndërkombëtare, si fillimisht fillova të punoj në UNICEF. Prej vitit 2001 fillova të punoj në organizatën për sigurim dhe bashkëpunim evropian në OSOBE. Atje roli im ka qenë si përkthyese, mirë po e fitova një përvoj të mirë të punës, ku atje edhe fillova të punoj me projekte të ndryshme, edhe inspirimin edhe në fakt atje e mora për të hapur qendrën edukative këtu në Kumanov. Nga se e shisha një mungë, pasi që kam punuar të blenda që kem qenë në Shkup, edhe e kam po asë në kishme një munges të këne në qytetin tonë, nuk ishëm asë një qendrë edukative, blenda të kësot se edhe gjithashtu dhe inspirimin më i madhështë edhe nga fëmijit e mi, duke i parë kolegët tjera që fëmijit e tyre i dërgojshin në përqindrat ndryshme edukative në Shkup, e të ne kishim një munges të tjil, edhe ajo ishte dhe në tëtë inspirimi, më i me adhë imi që në të ardhëmën të hapë një kësiloj qendre, edhe ja realizova. E më vjenë mirë, po ju Mirlinda? Po, unë dhe me thënë roli, unë jam Mirlinda Rexhepi, jam profesoreshe gjuhës angleze në shkollën e mesme ekonomike, po ashtu jam edhe angazhuar të shkolla Da Vinci, roli im është roli menagjeres që potencoj edhe drejtoresha. Më thonë, roli i menagjeres në një farë mënyre, desha t'ju tregoj pak t'ju informoj rreth qendrës, e cila qendra posedon dhe me thonë 5 klasë, të cilat klasa janë të pajisura me kushtet, me të cilat i përshtaten lëndës të cilën profesori e zhvillon në qendrën Da Vinci. Qendra Da Vinci posedon kabinetin e informatikës, me të cilën e kemi profesorin, dhe me thonë, Gjavit Bektashin. Pas taj është klasa e gjuhës special për gjuhën angleze, cila është sigurisht me pajisjet e cilat i nevojitet një mësim interaktiv. Po ashtu është edhe klasa e Brain o Brainit, e cila klasë është, do me thënë, me abakusin, e cila është edhe ajo me pajisjet e cilat i nevojitet Brain o Brainit. Po ju jeni mësim dhënëse aty, apo jo? Po, unë jam po ashtu edhe mësim dhënëse e gjuhës angleze me grupë moshat, do me thënë, me grupë moshat më të vogla. Për faktin, sepse jam e licencuar për një shkollë e cila, disa trajnikme i kam djekë të NTC-ës, e cila ka të bëj me teknikat e të mësuarit e këpëmijët. Me thonë, për atë edhe kam zgjedhë që të punoj dhe më shumë pak me të vegjëlit. Në regull. Po qëfar ofron Da Vinci dhe a ka qendra të tila të tjera në Kumanov? Qendra të tila në Kumanov nuk ka. Mendoj, qendra të në... Pala Macedonase ka, po të këshqiptarët jo, kjo është qendra e parë edukative në komunën e Kumanovës. Dhe ne imi, dhe në të të, si për shembul, mënyra e të gjuha angleze mund të
të fokusohemi më shumë. Aty gjuhë angleze është ndarë në, i kemi bënë në nivelizime. Si për shembul janë niveli fillestar A1, elementar A2, paramesatar B1, mesatar B2, i avansuar C1 dhe për qëllime specifike C2. Këtu i kemi profesor të cilët janë të specializuar po për këto nivele, të cilët i kanë kryer të gjithë këto nivelizime. Vlen të theksohet se gjithashtu edhe bëjmë para përgatitjen për provimin TOEFL. Profesorët tanë, ato që janë të interesuar për të kaluar këtë provim, kanë mundësi që të në qendrën tonë të vinë dhe të ushtrojnë për bëjmë ushtrimet të tila për pra përgatitjen e për TOEFL dhe IELTS, që cilë janë provimet më superiore të gjuhës angleze. Gjithashtu edhe jemi koncentruar dhe në gjuhën gjermane, që këto gjuhë janë pak më prestigjioze edhe kam cikur edhe në hapjen tonë së lende. Gjuhë gjermane gjithashtu përfshin është ndarë në nivele, në nivelin A1 dhe A2, që shërbejmë për bashkim familjar, pastaj niveli B1 shërbejmë për të gjithë ata që dëshrojnë të punojnë në Gjermani, niveli B2 shërbejmë për të gjithë ata që dëshrojnë të studiojnë në Gjermani, kurse edhe në Zvicër apo Austri, kurse niveli C1 shërbejmë për studentët e gjuhës gjermane që dëshrojnë të bëjnë master në Gjermani, Zvicër apo Austri. Po gjuhë tjera mësohen këtu? Po, gjuhë italiane gjithashtu, po interesimi më i madh është tash për këto dy gjuhë, edhe nevojitet. Normal edhe për gjuha shqipe, për ato për jo amtarët, po kemi edhe punojmë për edhe gjuha maqedone gjithashtu hyn në këto. I kemi para parë të gjitha gjuhat që janë më të ëmbla. Përmendët pak më herët edhe kabinetin e informatikës? Po, gjithashtu edhe kabinetin e informatikës e kemi, do të thotë aty punohet me grup moshat e ndryshme, do të thotë duke filluar prej aty me prej ciklit më të ulët deri në më ciklit më të lartë. E kemi po ashtu dhe profesorin adekuat që i kapëm, janë paketët MC Office edhe, mirë për këtë gjithë këto informata janë edhe në web faqen e qendrës tonë, kemi tash në vetëm nesër, në basë nesër fillë është në funksionan, është në përgatitje web faqa e qendrës edukative Da Vinci, atë janë të gjitha informatët lidhur me këtë qendrë. Vjen të theksojmë që tash Linda pak më detajisht do të na informohe për Akademinë Ndërkombëtare Brain on Brain. Mirë është që ajo t'japë një informat për shikuesve tanë, pasi disa njerëz nuk po janë të njoftuar, nuk e dinë se çka është Brain on Brain konkret, pra ato dhe mirë është. Me që e cekët edhe unë desha që pyes më detajisht, çfarë është Brain on Brain? Po, Almedina, për Brain on Brain nuk është hera parë, domethënë që flas për Brain on Brain, po ndoshta është dashur që pak edhe fjalori jem tjetë në atë nivelin ta kuptojnë gjithë për faktin se është brand. Me thonë edhe sigurisht është një gjë e re, po sa që rishë në Kumanov. Kështu që e pam të arsyshme që edhe kjo emision do të kenë edhe shumë ma shumë informacione rreth Brain on Brain-it. Brain on Brain-i priardhjen është brand, si që teka dhe më herët është priardhjen e ka prej Indie. Fokusi Brain on Brain-it është tek zhvillimi i hemisferave të trurit, me që ne edhim se truri është ndarë në dy hemisfera, hemisfera e majtë dhe hemisfera e djathtë. Ne e dim se fëmijët, në më thënë që nga mosha e hershme, hemisferën e majtë të trurit kanë rastin që ta zhvillojnë në shkollë, në më thënë aja është të folurit, kryerja e veprimeve, të etrit e të tjera, mirë po, hemisfera e djathtë të trurit, në më thënë janë reflekset të kushtuzuare në një farë mënyre, me të cilat ti me komanda ja kushtuzon fëmijeve që ata ti zhvillojnë këta. Qka bije konkretisht në hemisferën e djathtë të trurit? Në hemisferën e djathtë të trurit bije kreativiteti, vetbesimi, koncentrimi, shkaftësia, shpejtësia, nëse harroj diçka, këto janë, në më thënë përgjësi. Cilat, këto sigurisht është brendi e cila është e parapame punot me Abacus dhe me metodën NLP. Abacusi, do me thonë, ne edhim se është një mjet i cili e kam përdojnë më herët në kohrat më të lashta. Mirë po, tani Abacusi përdojnët në Brain on Brain si kur një mjet i sofistikuar me të cilin është e parapame metoda VAC. Do me thonë, vizuali e auditori në kinestetik. Që fëmija ka rastin që me metodën VAC, do me thonë, të zhvilloj vizualizimin, të dëgjuarit dhe të prekurit. Po ashtu edhe metoda NLP, Neurolinguistic Programming, që ka të bëj me zhvillimin e personalitetit të këfëmija një pasisht. Me thonë edhe zhvillohet hemisferat njëtën kohet djatë, po ashtu edhe zhvillimi i personalitetit. Që po besoj këta njohuri, ose po njohuri, akumulohen të këfëmija,
edhe pastaj këta mbesin gjatë të rjetës. Edhe shkura pa për grupon shtë 3-4 ndër 4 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 Edhe... Para se dalim aty disha që pyes, këto për kreativitet a bëhen spontanisht apo i keni caktuar jo, edhe me orës? Po, aty Almedina do të thoni kemi 10 nivele si shtar. Secili nivel zgjat 3 muaj, edhe secili nivel i ka librat në veçantë. Tash i përfshin grup moshat prej 4 deri në 14 vjet. Ai fëmijë për shembull që është 4 vjet, ai sigurisht që edhe librin e ka ndryshe nga ai që është 7 vjet ose 8 vjet ose e më tutje. Aty janë libra të cilat neve i ka qendra e Shkupit, është e licencuar për atë, dhe neve na i dërgojnë librat me të cilat ne edhe ne trajnohemi në Shkup, edhe punojmë sipas mënyrës të cilat janë librat të shkruare prej Indie që i dërgojnë në Shkup. Edhe aty janë normalisht janë aktivitete të cilat e zhvillojnë kreativitetin, po ashtu i zhvillojnë edhe këto hemisferën e djathtë dhe të tjera. Po kjo qendër edukative si duket, çfarë kushtesh ka, si duket nga ana teknike? Nga ana teknike të kësaj qendre edukative Da Vinci, të jemi munduar, së dhe pak të kemi kushtet më të sofistikuara, duke i nisur nga ato të se cik edhe më heret zonjusha Linda. Interierin e kemi munduar si për shatet ambienti, të fëmijet të ndijen vetën sa më akomodituar. Edhe gjithashtu jemi munduar po ashtu edhe librat që të punojnë fëmijet prej i kemi lidhur kontrata me dy qendrat angleze në Shkup, si ajo është San George dhe qendra tjetër, pe a që do të na sillin libra, që do të mundohemi që të gjithë fëmijët të punojmë me libra original. Do të nuk të lejojmë, do të bëjmë kopje, apo të jemi pak ma, sa do pak ma... Original edhe. Ma original, krasë të Po, desha edhe ma herë që pyës kur folët për gjuhët, se çfarë dalon mësimin në këtë qendër edukative për dallim nga mësimi klasik që bëhet në shkolla dhe në kurse? Do të thonë, dallimi do të jetë kështu, mësimi do të zhvillohet në mënyrë interaktive, do të thotë profesori me nxënësit do të ketë afërsien, gjithashtu, metodat e punës do të jenë interaktiv, po ashtu jemi menduar që përmes kemi marrë edhe projektor që çdo të ketë njëherë një muaj apo dy muaj do të në varë për profesorve të zhvillojnë të bëjnë një prezentim të këfëmijet. Gjithashtu edhe tash kemi porositur edhe një, që është një risi më e rejt tash që kisharë në qendrën e Angliza që në Shkup, një stilo laps elektronik, ku profesori për shembull për mja spjeguar më mirë fëmijët edhe për me kap fëmijët për një moment, për shembull kishte laps elektronik lidhet me projektorin dhe mundet njëkohësisht profesore, më praktik, adhe që fëmijë ma let me kuptu të si ngjyrën, si mënyrën, si mesajën e mësimit. Ta shkarë koha e teknologjisë edhe po mundohemi që sa kemi ma të sofistikuar në këtë aspekt. Edhe kush mund të regjistrohet në këtë qendër edukative prej cilat mosha a janë po në si ka dhe fillim po, po, se kë në këtë qendrën tonë edukative, do në të të janë për apar grupë moshat e ndryshme. Duke filluar prej aty me parashkolor e të rritur. Për atë edhe zënjushan Linda, e cika maherët se ajo do tjetë, do në të të do të dedikohet vetën fëmijeve, edhe është të trajnuar, si e cika më dhe maherët, në qendrën edukative Nikola Tesla, do në të të në Shkup, që ajo do të punoj vetëm për fëmijët. Do të jetë angazhuar. Do të rolet e profesorve janë të ndarë. Ato gjithë profesorët tanë, në fakt, i kanë kryer disa trajnime, edhe do të kryen në të ardhmen, se si cili e ka, të shohë me se cili profesor i kemi pas, se për cilin grupë ka mas shumë afinitete, aftësi, në fakt. Edhe ato profesor do të punojnë me ato grupë mosha të cilit i kemi ndarë. Sa profesor dërim tani janë grupë? Dërim tani jemi në të stafin përmbush dikun 7 vetë jemi për momentin, mirë pas do në të që nuk zëzgjerohemi, vetëm je kemi duke e zgjeruar, pasi që edhe më vartë edhe për interesave të klienteles adën. Ta është kanë filluar edhe regjistrimi, jemi të informuar dhe grupë, të startojmë zyrtarisht prej një shkurtit, tashime atë qështjën administrative duke i përpiluar grupet, mirë po pak të edhe përsha grevës a e të pak në bone një ngecje, mirë po nuk do të thotë që ne do të ngecim këto, do të vazhdojmë të ardhmon,
Tash koha e tregon të vetën. Patjetër. Pak më herët foli për tekstet me cilat punoni ju. Sa mendoni se janë profitabile dhe se janë të mira këto tekste? Donjusha Linda ashtu është angazhuar më shumë se për këtë libër, pasi që edhe është deputet profesoreshë dhe mësimdhënëse dhe kur e bënëm edhe porosim ishim së bashku me të. Është mirë që ajo të tregoj si profesoresh, se ajo do të punoje në... Po Lirat Almedina ne ishim në dy qendrat, cilat na ofruan atje në Shkop, edhe ne u munduam që të zgjidhim ato libra të cilat fëmia do të ketë qasje në mësim interaktive dhe sigurisht që do të ketë produkt për më pastaj. Kështu që librat i kemi të nivelizuare, do më thonë se cilin nivel, grup moshat, varësish prej cilit ata duhet të vazhdojnë. Dhe janë botimet më të reja, dhe në të atë më dhjetë atë cikëm, i kemi marrë librat prej botimeve më të reja që janë qëtash dhe civjetit, pak 2014-2015. E cili është misioni i Qendrës Edukative Da Vinci? Misioni i Qendrës Edukative Da Vinci është të bëhet prise në arsimet të rinjve dhe të rriturve për fushat për të cilat të tjere. Këtë do të afroj duke ofruar normal kushte më të mira, të mundshme, që duhet të ketë një qendrë këtë tjilë duke shërbimin më cilësor, të mundshëm dhe duke pasur profesorët normal më të shquar. Vizioni... Pa? Kurse vizioni, pëse më pytet edhe, vizioni i Qendrës Edukative Da Vinci është të ngrerë cilësin e arsimimit të kuadrëve të ngryshme të shoqërisë sonë, në këtë më të njërë më tonë të bëdë sinonimi dijes të gjitha kuadrët e mushme të shoqërisë, duke filluar prej të shkollarët e fillor të mesën, pastaj të studentët e drejtë e profesionistët e ngryshëm të shoqërisë. Kur folët pak më herët për programet dhe nga të reguat si vijojnë mësimet në këtë qendër, tani nga thoni se a keni para parë të futni ndo një program tjetër në mësimin e gjuhëve të huaja? Po, qendra jonë në fakt nuk është në atë qendrë edukative, jo rastësisht nuk e kemi vënduar, emruar si qendrë edukative, po e këshmi emruar qendrë për gjuhë të huaja. Dua të ndërlidhe këtë se në vetë faktin se tiret qendrë edukative, do në tëtë ne kemi para parë që ne nuk do të ngecim këtu, po do të vazhdojmë. Jemi duke i ndjekur dhe disa seminare, ato dhe e cika se edhe jemi antare të kësaj qendrës edukative Nikola Tesla, që është në Shkup. Qendrës edukative Nikola Tesla dhënë të bënë trajnimin dhe specializimin e mësimdhënësve për sistemin e të mësuarit tek fëmijet, ngriqen e inteligencës tek fëmijet përmes... Si të zhvillohet mësimi interaktiv tek fëmijet, parashkollor dhe shkollor, dhe si të e mbështet rritjen e potencialit biologjik të këfëmijet, zhvillimin aftësive intelektuale dhe kreative të këfëmijet, si dhe të mendurit kreativ të këse cili fëmij. Autori këti programi është dr. Ranko Rajevic, mjek, i cili është drejtori i Mensës, dhe në tëtë Mensa është për fëmijet e talentuar, dhe shpresojmë që në të ardhme këtë program do të asilim edhe në qenërën tonë. Mirë po, normalitikisht që ne jemi vetëm duke i ndjekur njëherit, vetë duhet më të rajnuar për këtë program, pastaj në vitet e arshme, shpresojmë që të asilim edhe këtë program në qenërën tonë. Dua të cekje edhe këtë se profesorët tanë që janë të angazhuar, gjithashtu do të djekjen kurse për momente për të avansuar edhe ma shumë në ato lëmi në të cilën ato cira. Ba tjetër, ju keni qëtoni diqka për planet e mësimit këtu? Sigurisht po, unë po shpesoj që të kemi më shumë sukses, për faktin se në një farë mënyre ne jemi premi, tani në Kumanov, tani për tani, me vetë faktin që e gëzojmë licencën e Brain-o-Brain-it. Edhe po shpesoj që të paktën të gjitha ata që tani këto moment e kanë rastin që të na dëgjojnë, ta kënë të qartë se qka është Brain-o-Brain-it. Me thonë, nëse fëmijët e ndjekin Brain-o-Brain-in, atër sigurisht që është një investim i madhë të këtë fëmija. Më intereson për fund edhe t'ju pyë se a do të pajisin me diploma në zënësit fëmijët edhe sa do t'i vlejnë? Une për Brain-o-Brain-in Almedina do t'kisha me thonë se marin certifikat pas zhë nivelli e cila certifikat është ndërkomtarisht e njohur. Ndërkomtarisht e njohur, që për shembull nëse fëmija ka rastin që këtu në Kumanove kry nivellin e parë ose nivellin e dytë edhe aty ngecet, i vjen mundësia që të shkoj jashtë dikun, me automatizma i mund të vazhdoj në atë nivell, nivellin e tretë, nëse këtu e parin e dytën e ka kry, dhe me thonë diploma është valide.
Po, certifikatet, shkolla janë, kënda janë po ashtu edhe certifikatet ndanë, mirë po na blinë të cikim se edhe jemi tash në fazën e akreditimit, do në tëtë, shka do në tëtë akreditim? Që certifikatet e që në rëston, do në tëtë të njëhen e tërë Maqedoninë. Që është ajo një, tash jemi në fazën e akreditimit, do në tëtë për një kohë të shkurt do të akreditohemi edhe nga institucionin e tillë. Nëse nuk e një qëtoni edhe diçka, unë me këta e përmbyllë bisedën tonë, për sonte, për emisionin tonë, falemderit që ishi tjesë e emisionin. Profesi që nga bëtë, edhe shumë suksese, më tej. Shpresojmë, falemderit. Të dashur shikues, ishte kjo biseda e zhvilluar në studion e televizionit Hana dhe disa informacione për qendrën edukative Da Vinci që u hapë së fundmi në Kumanov. Unë ju kisha sugjeruar që të regjistroni fëmijët tuaj për të marrë ndoshta një uri për ndonjë gjuhë të huaj. Të potencoj se edhe për grimin tim u përkujdes saloni bukuris Mila. Natën e mirë dhe mirë mbeqet.